Jemi rikthyer, jemi rikthyer pas marketingut duke falendëruar edhe një herë nga zemra ata që janë suportuini fuqishëm. Mbështetja jonë e mirë, sponsorët tan. Po mirë. Po na. Dhe me padurim sigurisht edhe unë edhe gjithë publiku dhe shikues po presim se konekimi sa thirr sonte. Atëherë le t'i ftojmë pa humbur kohë. Zonja Zotri, ajo është simboli bukurisë. Hmm. Por dhe i këngës. Ajo sonte vjen enkas në spektaklin tuaj Odon. Me artin e saj, me këngën e saj, e me bukurinë e saj, nga Tirana, në Prishtinën e saj, Ingrid Gjoni! A ke ndëgju ndonjë herë për emrin Kolliç? Një fjalë popullore thojnë ma mirë Kolliç se hiq, po në realitet ajo është një fshat me shumë vlera. Aty del ky ujë i mirë që kemi shiju sonte. Okay. Mirë se erdhe Ingrid. Mirë se u gjeta, jam shumë e lumtur që jam sot vërtet këtu ke emisionin. Po ku të dëgjosh ti për Kolliç? Po ku të dëgjosh ti për Kolliçin kur edhe në Kosovë na ke ardhur goxha rrau, goxha. Me thënë drejtën është një kënaqësi e veçantë të jesh në Kosovë, por nuk e di, edhe pse jemi shumë afër tani është më tepër që rrugët janë afruar, prapë më duket larg prej djalit, sepse kam djalin vetëm edhe Paridi. Paridi. Ky Paridi që si emri i bukur edhe ishte fëmijë i bukur, ai shifi që ishte fëmijë i bukur. I bukur si ai Paridi. Si Xhamanit. Ai ka Xhamanit. Edhe babi, edhe babi na si Paridi. Edhe nga babi Xhan, a? Po edhe babi. E po dasht zotit që në nimi djetarshme ky Paridi me nasjellë rrugë të mbarë. Se atëherë që do u dashuruan në të dhe filloj ajo historia ju prej Trojes e këtej, e për emrin e ti ju vuo dhe Parisi. E ku shedi, a kemi ndërtu na, se kemi ndërtu a. Në fakt se ja, kam zjedhur unë, ja ka zjedhi jati. Edhe... A jati e zjodhi po, Paridi? Paridi, nuk është se kam zjedhur unë, nuk isha një 4-5 versione tjera, por bukur, i ri mirë Paridi. Po mirë, kjo nona e bukur, kjo mami i bukur i Paridit, kur erdhi për herë të parë në Kosovë? Fal ti, mami i bukur tash i kthej na unë, niku ti thonë. Po dhe niku i bukur atje tash i, e? Në fakt, në Kosovë ne kemi qenë gjithmonë të pranishëm, por me aktivitete, me koncerte, me thënë drejtën, nuk kemi qenë shumë aktiv në ekrane, sepse ta shpjegova që është kjo impenjime të punës, por era Ingrid, fundit kam qenë para 5 vjetëve. Ty që ban mira kilometra me edhe me avion edhe me makinë, po të duket tani Prishtinë Tiranë 2 orë gjysmë. Unë kam marrë edhe miria në Tiranë, gjithë artistët për vite të tëra nga 9 orë kemi bërë rrugë. Tani unë jam mami e re edhe me sa duket. Kjo gjë, jo, më ndodh diçka, edhe kur iki në koncert, që jam në koncert, më ndodh që me organizatorët që e bëjnë aktivitetin, i vetmi kusht është që i them të lutem, në qoftë se mbaroj koncertin në 5 mëngjesit, a keni mundësi që të ketë një avion në 6 të mëngjesit që të kthehem? Edhe zakonisht avionet që vijnë për Kosovë dhe Shqipëri edhe janë në mëngjes, kështu që neve nga diskoteka apo nga Bramja. Kosova i ka, po Shqipëria nuk i ka. A në Shqipëri jo. Edhe duhet bësh dy avione, duhet dy aviona, se kemi lutuar edhe bashk. Po. E po mirë, karriera juaj filloi fillimisht si artiste vallëzimi Ingrid apo jo? Po, kam qenë e vogël, 9 vjeç, me grupin Spektër, profesor Laqinato. Po, kishe menduar të këndosh atëherë, apo keni kënduar atëherë? Jo, unë kisha një model motrën,
me cila kisha shumë qef ta imitoja atë, po inisin. Që... Më pas inisi dhe inisi ishte valltare më herët. Inisi kam mbaruar shkollën. Unë isha valltare kështu me grup. Natyrshike me jo isha me grup, isha me një grup, po jo në shkollë baletit. A jo shkollë baleti. Pastaj po inisi kam mbaruar dhe regjin pastaj. Po regjin. Edhe un kam mbaruar aktrimin pastaj. A juve keni mbaruar aktrimin? Inisi regji. E keni këtë qëshimin të si Ava Gardner, kështu në atë ka thënë kush? Fitoj qaj truqi. Kush fitoj? Haj se mirë është. Ku po shkon mëri ti? Pa lajnë veç pak të ndonim, po. Afo? Më pas e vazhduat me këngën. Kënga ishte dëshire ju e? Jo, unë isha, në fakt isha në modeling. Në atë kohë nuk i kishim kushtet si që kanë vajzat sot, që janë në hapur agjensit. Dhe i madhi dhe një nga këngëtarët më të mirë që unë kam shumë qef, Ardit Gjebreja më shikon një dit që shkoja në bas inisit unë, mbrapa, inisit, në aktivitet që bënd të ajo nga mbrapa, motrës. Edhe më shikon një ditë dhe thotë, "Ua, ç'është kjo gocë që vishet? Ai e kishte ke veshja. Do ta japu mundësinë thotë që të këndosh." Tek ekstravaganca juaj. Dhe ai më ndihmoi që kam dalë për herë të parë ke Telebingo Kombëtare. Kam qenë 17 vjeç, e vogël shumë. Është interesant se njerëzit si puna Arditit, e Imja, e Nikut, e këta që bëjnë spektakle, i shohin të bukurat, vetëm se unë u befasova, pse nga mrapa, nga përpara ka pas. Jo, isha nga mrapa. Jo, jo. U ke shkuptum, sepse gjua jonë. Jo, unë isha si që shajo vajza ullur aty, isha në shikoja spektakli, nuk është se... A, të lutëm. Më shikon të aty. Lutëm, lutëm, po bëjmë batuta, edhe po po sarohemi që se kemi problem të meremi vesh me gjuhën në vëllëzrit shqiptar, andeje këtej kufirit. Unë jam pak nga Veriu vetë dhe kam pak, jam më e... A, pse me rënd nga Veriu jeni? Po, jam Shkodrane nga babai dhe kam qik veshin, jam shumë okej me gjuhën. Babai fletë si Shkodran, se ju... Babai nuk jeton më në fakt, por hala, gjaja dhe gjithë kam folur... Si Shkodran? Shkodran. E, moj Shkodrane, sa mirë që t'kemi sonë. A, Mirje, si po kaloni me Nikun, andej? Po, edhe na... Apo keni filmu me tekste, me muzik, me njerëme? Po, edhe na po knaqmi, po përshinojme dhe bisede... Mirje, edhe s'kam e të betë borgë, vetëm Ingridit kam i tërgu dhe qka. Kreshni ka vdiu, kemi e tërgu, është tekst shkruz, kompozitor, a në realitet është psikolog. Shtu e lejnëroj, Mirje. Okej, Kreshnik, mirë se erdhe, fillimisht. Kom knaqsin që të kam i sa thirë dhe une, si të mbuni shumë përshtypje. Je psikolog, je kompozitor, tekst shkruz, ku pëndihesh më mirë? Sinqerisht... Ashtë instrumentist. Po, harova se i bjenë edhe gitarës. Para me ndoni edhe gitarës i bjenë. Poli performant! Do të eksplorojmë ndërko! Mas mirë t'isha ndi në profesionin e psikologut. Por të e posë parasysh që këto nuk i kushtojnë rëndësi punës psikologut. Po. Flitet me vite se do t'i kushtojnë rëndësi, por realisht... A e kanë kuptu hala njerës të bota shqiptare që nëse dikush të thot me shku të psikologu, nuk do me thonë se ti je i qmendur apo ke nevojnë për me shku në neuropsikiatri. A e kanë kuptu këto dy nocione? Nuk i kanë kuptu, jo. Për arsye se... Nuk arrit hala dikush me dollë, s'po kënë se kam dëgju, ose kam po, duke thonë se të psikologo shkon njëriju normal. Pa. Po pse shkojmë të psikologo? Për të këshilu. Kur duhet me shku të psikologo? Ta bëj pytjen, sigurisht për ta kuptu publiku, se unë e dipse. Mirë të psikologo shkohet në momentin që fillon me ndi ndryshime shpirtërore. Nuk njësh rahat, kjetë depresion, nuk shkohet me njëherë të këta njerëzi që pretendojnë se bëjnë diçka të mbi natyrshme. Konsultohet psikologu. Pa barna, pa medikamente. Absolutisht, absolutisht. Koni një hallë, koni problem familjar, koni problem që s'mund me zgjidhë. E koni probleme me bashkëshortën, me fëmijën, e koni hallë. Thjesht psikologut, ose kur vrehen se shihen simptoma që koni nevojë për më tutje, atër psikologu të këshillon, të shkoj te psikiatri edhe. Por nuk do me thonë që i personi është i smut, është i qërregulluar, që regullimet nuk janë detyrimisht... Mirë, diplomimi juaj në psikologi e ka një histori në vete, dhe ajo është? Ajo është thjesht zvrastia shpirtërore, kom pos nevoj me njofë më shumë shpirtin, më njoftu më shumë me qështjet shpirtërore, dhe thjesht e kam... Dhe që psikologia e spjegon brendësinë e shpirtit? Psikologia e spjegon brendësinë e shpirtit, procese shpirtërore,
sjelljen, interakcionin, mënyra e sjelljes me njerëzit, qëllimet, motivet e tjera. Dhe ku e mbaruve psikologjin? E kam mbaru në Gjilan. Shumë mirë. Tash master, në fund të masterit jam në Prishtinë. Po si erdhi dëshira pastaj për të kriju? Me hiri pala pe pyt me nota? Tash është kakti për në goba. Na e mësë kime 2 ka 5 që të? 2 ka 5, gjith me fare të vogla vjen. Ti mësh me dhe 2 ka 20, po 2 ka 5 më dënë. 2 ka 5 që nëse ke nevoj, ti japë me një herë. Prima? Po. A më thonë të po të kanë hojnat pro. A po? Ne të klerat. Profesor, më të ki dy ka... Ne, se të se kemë rrugën, halon. Pse, që është problemi? Pse... A ti dhëtë me hishë pitame, me më kalzu... Mune me të kalzu ti që a problemi? A ki ti motër, që a për këqyra, a ki? Kam. Ha? Kam. Jo, në di që ki kësi, po... Ka ta. E preke. Ha? Enje? Ha? Po të sfiqon televizor? Po bojnë të eftil, të ashtë të qërë të qërë. Ti sfiqon televizor, yeah, vas filma. Ja, pe kuris për qëtë vandomi filma, mo nuk syri. A dhe... Ja, yeah, bre, a i shkinashke. U e bëj ke shpagën në blokat. Kush? No. Ingrid Gjoni dikura dhe shpagën e ka bërë, pa problem, në valzim. Ka qip, motra, bukurini? Bukur. Mirini? Mirë. Po juve. Kënej ka kukë si duk një bukur? Mirë jemi. Po kjo dhe është të dranë. Nështu e Sofi, pritë se kom jabu Nikut një pytje, mos ki nevoj, mos ka nevoj, Sofia, te psikologu për një seancë. Po e valoj, për t'kallë dhe këta psikologat kër të kri vetë, mas por i këta ka nevoj me shku të kolega i vetë. O tani... Ose me vërtet, psikologjia e thot këta, edhe psikologu ka nevoj për psikologu. Absolutisht. Te psikologu shkën me vedijet smunjes. Të rënë psikiatri shkëm pa vetë djetë mundë, dhe më thonë që një gjoli mishës lidhë në kokë. Shife, shife! Po, informuar, Sofia! Emocionet e mbranshme... Jo, frekuencat edhe emocionet e mbranshme që vinë nga dika tjetër, ajo është e smutë dëtët në psikologi, që ka të bëjmë e psikologu. Qëkan nga dika tjetër, duhet i drejtove ka barku, gjithë kanë nga barku vjena? Jo, na e më kërcëm, i hinë për kështu të më thonë i hinë nga menja, nga trunit, i hinë për kështu Komplimente që nga ke orë, falim dhere qëmë, edhe për ty qatë putje, a pja dhe një ku njohë të kua qëtë. Nëse mënesh, nëse kima. Jo, ti e më i mirë. Falim dhere qëmë. Oh, bre, nëna, jam, e qysh pa bani, kështë. E kojtë kesh kodrës? Ja, nuk merë vesh. Urdra? Prej kojtë kej mëtër? Gajni, mëj mëta, gajni. Lindur në Tiranë, po këshumë origjin nga Shkodra. A, ju, Shqipnis, interesant. Këtë jetë lindur dhe kënë tjetër e dhe kënë tjetër ta një të thujnë. Jo, jo, të kuptoj, po nga që je artisë dhe fletë shpejtë dhe duat të kapë kështë po vitë. Në se trifuge këmë shi. Normal. Bolurim. Atë pilqej që fitoj ajë trullë që. Trump, atë pilqej që fitoj. Nuk parë shumë nga politika, por kam preferenca tjera. Po, zotin, motër, që ki preferenca tjera dhëtë me ditë edhe kush po fitone që a pëndodhën botë. Nuk pa e vej shumë, po... Ja, nuk prisja... Ta pëntor, tonë edhe misat, shio ju hinën mrena, se mus ma nina, bje shia mërmurinë, në mirë, avesh me muzikë. Jo, jo, thash, nuk është se marve shumë, po nuk është se nuk më pëlqen të që të fiton të kuj që fitohet. Po, që ta e pota, ma prekdurën, po. Se, qëre bërë që shiena na shqiptorë? Më nëshë edhe më naltë. Na shqiptorë, se quhen, dje u qungë në shpallën Clinton, fitu se sa ne, për më së bëbëdollë, për kështë fiton Amerikë? Jam feministe dhe doja të fiton të... Feministi, ja? Po, shumë feministe. A të mëjtë përhajt për kurje? Për se i në mësuet të na 70 vjetë, fiton Naimi, e ju, Amerika taftu. Dy mandate tjetëri, dy mandate tjetëri, atjet palën. Të nëjë në mësu 70 vjetë kësë, 70 vjetë kësë, jo në hamëm, më fali, të është bërë dhe një ditë. A shëndrove të rënatëm të e për tjilë? Po, vëllë, njëmë e këmë për tjilë. Për që ato ka për gjurë? Po, se shtëmë dhe më kërë. A dhe ti për Clintonin isha? A? A dhe ti për Clintonin isha? Jo, unë isha për një bitë të unë, se... A për një bitë juve, dishe, e? Po, mi... Puha, Nik, mirësh edhe me muzikë? Shkru në tekste? Puka, pak. Sa është e vështirë? Shumë. Shumë? Pse tani kejt vëllot, pse nuk i një pozitiv me thonë, kur të më nësë është e vështirë, të me thonë, nuk është e vështirë heqë, se përse soj pune, për marë dhe parë, nuk është e vështirë, qa me kone e vështirë, pune ma dhe fërë. Po e vështirë është, me qene lehtë, dhe ti kështë shkru tekste? Kur në najmë, kur këmë shkru në tekste, që në ishtë që akëm njësë për nga instrumentale, që është bajat telefar këmëtori ma prish i veshin. E bëj me dashni.
Njështo? Niku, Niku i bie edhe pianos. A? Po, e da ke dhe autobusit? Edhe të tynë me... I jep edhe autobusit nëse ka nevoj. Jep? Shumëna imi ta shtonajt me këto të vull. Fërme shqip i jep, i grona im. Am i grona? I më shënë, në shkan autobusit, i jep. Jep. Mirë. Nuk shkonë pa, që të vish. Edhe i gro, edhe vozit. Që e kje që nuk i jep, asë nuk i gro. Kje dhe që i del autobusit për fora, pak edhe autobusit vetë për në. Unë jam bulu për vetë. Më nësisht një tekst edhe një kongë më ma pregatit për vitin e ri. Ska problem. A? A i kështë kënu një kongë me mu, për shambull dhe me bo Niko, po. Ama unë e nusja pi vjera. Nishtë nuk ka problem kërdush, për me kënu e kërdush. Me kënu zdi, për sot muj, diska meresht një që në studion. Tje, me sot këm njën të këndu, me sot këm dëgju në duke këndu, ti kënon më mirë se një numër i matë këndon. Sinqerisht to, këndon bukur. Për ti këndon bukur. Jam dakord me ty. Niko, unë e prita se do t'ja thuash vërtetën. Nështë e ishala me dëgju din, se kjo asë me dëgjus? Nej, sa to, do e kam suat. A ti që ishte, më falë që përjetëm në falë, beti se je ke orë pak ma musafire, këto kjena të tunin. Po? E, më falë, ti, psikologjin Gjilana? Po. A pas ka Gjilan, kësi me kryja? Po, po, po. Ka të qëlloj. Qka po e vend ti në... E, ti shka tjetë po dhe me vetë për së të vetë që palidhe. Po, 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 ja, ja, se është palidhe. Banal është. Sko lidhje. Banal është, fresht. Po, ka lidhje se ka fmik të mihri që ka lidhje. E pa, kërë mos e mendo fare. Qire se me profen, Sabet, edhe në kam qenë dikur në zonëse e tina, se kjo ka lindu 1547, po gjithë së të më të kjo të pjotët, që është të rrinë, sa gjeneratën e ka, kë, u ljutë bëgarit, kë ka vëmësim. Je, krej, kë, mati është, mati, po që është të është, që është të është, pejkure, moj men, e, që kje kongëm kujtuat, po ta shkë në shkë, po ta shkë në shkë. Tani? Shihe, poten me libra në dorë. Ska akord për të? Ska akord për ty, s'po e gjenë datë. A ma një të seqë atë? Hajde. A besha këto, të astjerem. Kërkon që do si e. Kërkon që marë? A në gjeje, ti ma e gjojnë anë atë. Hajde, a ma një të seqë të? Hajde jetë, aman është për ty. Fata shka në shka, fata shka në shka, me libra në dorë. Qire që e fatën me libra në dorë. Qyrta, a përde që të fatën shko në shkollë, një zhonër tjetër. Hajde. Një zhonër tjetër, fata shko në shkollë me def, a përde. Hajde. Hajde fata qika jene, ka me zashti rejen sene. Qyrte. Lujma, Lujma gishtin. Operë kënoja. Fuhu në shkollë. Bravo. Fuhu në shkollë në shkollë. Shihë fatër me libra në dorë. Fatashkë në shkollë. Shihë fatër me libra në dorë. Tashkë në, o në shkollë, sa me vajtë prini me vete, a jëma vondel me frajere. Kini të tira, po në një sova nova, pak. Që që e rëdha, do s'ka po më të... E Ingrid, sa bukur është që t'kemi sonë të këtu në spektaklin tonë, Odeon. Pastaj, u sprovuat sukses shumë në botën e këngës. Bashkëpunimet e pare i kishe me... ata që bashkëpunoje, me Arditin, me qëfar kompozitorës? Unë këtë di, të me thënë, jam në shpinë tuaj edhe di që vëjni pak të sikletë, kur të thëmë dy lafe para se të vazhdoj pyetja. Unë jam shumë nderuar sot që jam ke ju të dy, edhe jam shumë e lumtur dhe kam ardhur Enkas për ju. Faleminderit. Këtë e kisha vetë nga dëshira ime për të thënë. Po ja, kështu ka nisur. Do me thënë, Arditi më hapi dyert rrugët që unë pata mundësin që të këndoja në një... Në atë kohë ishte i vetmi spektakël. Pasaj më pas, kam vazhduar, më kanë ndihmuar, kam bërë një këngë me Inisin, Inisi thjesht për ndihmuar mua. Ishte ajo dora e parë, Inisi? Po, ishte dora e parë, me thënë drejtën. Pasaj, kam vazhduar, vetë kam bërë shumë bashkëpunime,
Kanë vazhduar me shumë këngëtar bashkëpunime të bashkë. Keni pas bashkëpunime? Me cilë këngëtar më shumë keni bashkëpunuar? Tani janë bërë shumë, A janë bërë shumë tani? Shumë, po kam bërë me kolegën time, mikën time me Çiljetër një këngë që rezultoi atëherë shumë. Shumë e bukur, e realizuar. Kemi ardhur edhe shumë herë atëherë në Prishtinë. Me shumë, mbahen më pafund. Jeni sprovuar edhe në botën e festivaleve, apo? Po, në këngë magjike Top Fest. Jam blerësuar me çmime, kam kaluar me. Po tani, ma e rallë në këto skenat festivaleske? Nuk, me thënë drejtë, nuk kam qenë gati, sepse kam pas shumë aktivitete jashtë, edhe tani është rritur dhe ajo impenjimi i familjes. Sigurisht. Me thënë drejtë, është një lodhje shumë e madhe, me vrapë në koncert. Tani profesioni juaj kryesor është kënga? Keni mbaruar aktrimin e... Bëra një pauzë, një vit e gjysëm, për të dedikuar djalit, pastaj kam mbaruar shkollën, po. Dhe kam vazhduar me karrierën me këngë. Me koncertet, me mbrëmje gjithandaj. Sidomos në Evropë, në Evropë. Edhe po, në Amerikë, vjet kam kaluar vitin e ri atje, kam kaluar mirë, në Angli shumë. Në Shqipëri. Kudo që ka shqiptar, unë kënaqem kudo që janë shqiptarë. Po, në Shqipëri patjetër. Kam përgatitur 4 klipe, një ka dalë, tjetëri delë shumë shpejt, tani me Shpat Kasapin e kam një këngë. A, një bashkëpunim i ri? Një bashkëpunim, kemi plotë, që këshu të hajnë dhe korë shumë klipet, nuk është ajë shkollaj, se jo të gjithë këngët janë sukseshme, ka këngë që nuk gjisin, për shumë, ka punë shumë të madhe dhe klipet, organizimi pa, para e madhe, bila. Sigurisht, edhe para e madhe dhe organizimi, impenjim, koncentrim shumë i madhe, po, te përzidhja këngëve, kush është kryesori këtu, juve? Te teksti, te këngës, apo bashkëpunime? Nuk është se kam në tekst, nuk ndërhyj, sepse është një gjë që nuk është se më ka falë Zoti që t'jem, të marrë vesh t'jem tekst shkruse vetë, absolutisht. Këngët paraqiten në formë demo nga kompozitorët, të pëlqen, varet edhe tregu ndër njerë që do, ku ke interes ati të rish. Unë kote fundit kam eksperuar pak në muzikë folk, sepse më ka shërbyer me thënë drejtën, kjo folk. Është edhe biznes. Po, sigurisht, më herët R&B, hip hop R&B? Po, R&B kam bërë që për 14 vjetëve. Ka popi aty, që nuk është se ishte, faktikisht Kosova ka qenë më përpara me zhvillimin e kësaj, dhe e kanë kuptuar, kam pas një këngë të kompozuar nga Stine, para 14 vjetëve, edhe një klip shumë i mirë, ai një audio e mirë nga Stine, Jek e Jek. Në Kosovë, kur vija në koncerte, pa bërë fare e lojë apo pse jam në Kosovë, po të vërtetër, kur vija në Kosovë, ma pëlqenin shumë rinja e Kosovës. Absolutë, kënë ritmike, kënë bukur, pas taj një klip ka qenë i shumë i bukur, i jashtë zakonë, shumë gogja dhe sensibilizuës, jo vetëm prej detin, po edhe prej sirenës që dilte nga deti. Po kam qenë e vogël. Prandaj e këndoni. E po, bukur, atër pja u japim fjallin pak atyre. Po, diri sa ju po bisedoni andej, unë dhe Nike jemi bo gati, këtu e kemi edhe me gitarë. Na do të këndojmë diçka, po para se ta këndojmë këngën Nik, du më ta bu pytjem, pse halas ma ke përfundu këngën? Kam marrë në studio, kam shku në studio, e kam i ngjizu, po ende të përfunduar, finalizuar, nuk e ku marrë. Pse? Sepse një kukove të fundit, është kompozitori... Jo, po, na imë nuk pyta ty, më izulmuar... Zemra, ja, me tiri me ingrit, nga të gjithë. Unë e gnej. Po të është në trigon. Ne ishim... Kur e bom kongën për ty, realisht, këtë kongë, shpresoj ta këndojmë sonde zboshkër, zbokër e frenin, një pjesë të kongës. Besoj që dhe të përfundohet shpejt për punën e videoklipit, për punën e këtu në gjona, sigurisht jeni për kujdis ju, e për kongën e kemi thuje se gati. Po, një shumë. Po nisë kemi dosh me dërgu se ti si demo i këndë gjuhë, kjo orde ke këndu, ke këndu shumë bukur. Se po dëni me punu super profesionalisht, e pse e kash modest? Është modestia, është pjesa ma e mire e njëriun. Është e vërtet. Dhe unë, kohën e fundit, përshka këtyre xhirimeve të vitit ri, po, e di që jeni në finalizim edhe të një projekte, po, me bashkëpunëtorët e tu, cilë janë ata? Është menaxheri më i njohur i estrados. Po, i shumë këngëtarëve. Shqiptarë në diasporë, Avni Selimi, Avni, që që keni thonë më herë ti. Avni Gjeneva, e unë e Sabriu Avni Mishi. Avni Mishi. Edhe Blerdi ta. Edhe Blerdi. Dhe kemi punu disa kongë, kam punu në 4 projekte të legendës Sabri Fezullohu,
Po përfundojmë. Kam dëgjuar ja dy këngë shumë të bukura, mezi po pres mi lansu. Dhe momentin kur fillon këngë të xhirimit vitit të tri, erdhi projekti yt. Edhe projektin tënd e lëm pas xhirimit vitit të tri me përfundim. Nuk ke nevojë mua arsy tu, po kjo ishte më tepër për këtë. Publikisht. Ja, jo. Po mirë, Niku është i njohur si poliperformant, si instrumentist, ke filluar si fëmijë? Po si fëmijë. Po, që shë mësovi gitarën? Gitarën... Ke shku në shkollë për gitarë, apo? Jo, Oxha em është mjek, edhe i karo gitarës si student, edhe e kom po të ero, edhe erdhë Velisa Hiti, ka qenë shok i ngushtë, shok i klasës me Bobin tem, edhe tha, nëse djoli ka talent, ja po të ep një gitarë, ishte një Adria e Zagrebit, një gitarë vjetër, shumë një tingull të mire ka po, ose më ngën shumë e gitarë, shumë më ngën, gjatë luftës është duken pushtust, dhe filli Veliu, erë mas djove, më dëgjoj të ero gitarës. Ma dha Velisa Hiti gitarën, erë Oxha mi ishë mësej pak akorde, kur edhe Veliu me mushtru mu, veç unë isha i ushtrum, i mësova ma akorde në salëve gjitha. Fillove me ushtru Velin pas te, ja? Ja, është njëri shumë ndërëm. Okej, a pe këndojnë pak vetëm një pjesë të këngës se Nik, me tonë drejtën, se po këndojnë me kënu krejtë, se po ma marrin të ne. Po dhe nëse e marrin autorsia është e jona, kim projekt, një drejtët, a janë drejtët autorit? A, ju do një të këndonin nga kënga juaj me re? Me re, po një pjesë. Po, premjera, a? Si cigarën e fundit më pike, si cigarën e fundit dhe ike ti. Kur s'më pas ke dash, si cigarën e fundit më pike, si cigarën e fundit dhe ike. Kujt i kam besu në fund e parë.